hathu e si karton, nati që i kërë këtë fjallat si shpiton e s'ko. Që shko fat i kësh a zët me i marë, lakmi me i marë. O qa pa fole nonë, qa pa fole nonë, më lajile. Bëllë fat, me fat ke posë të e sarif, jam u tra jute. Shumë. Bile t'i ala opi akurët, ajo sokur qësh për dhe më vehesh. Je kërët, përveç edhe mërzi po ho bëllë. Ves qëshim mëra lakmi në tre arifes. A ta gjallë janë për livone, kërë he këndirë, ashtin e gjonë për qësh e boni ata. Bëk, për qësh e këthej ata bëk, pa ju një zonikën. Pa po, as luga që ting, as ting. Ja, ja, pa qësh e këthej, pra non, qësh e këthej. Ore, zënon, ka qi, ka speca, qa pat me kësujet jetër gjohë, heç. Iha, pra non, plus edhe non e rej, e rej, e rej zmin, a dhe për shka e rej? Mirja boni, se a hekut i këtironi gjoni batarin, mirja boni, lah, perin e herë. Ja, pra non, nuk e rej, pra ta se ata qika ja jetje baterian. Djolin e rej vese, është ti një kishtin qaj, që për se rej. Ku e pati me djoli jam, ku e pa këto? E po, shoj non të... të rej, dhe që aty e po, shko po ata me po. Se di vëlla djoli jam vesh me i mor lak mi shfar eje. A kje jona? Si e shlirbe, nuk i e shlirbe kun një me mor një musafir dikon. Me to një musafir nuk i e zhruja. Kush e këtën ata bëk? Mu që nona, ne una plok gjunamë, se se dur të rëdhët kur kush hapi mi e. So për giru e tone, të hadrish. Po ka dalë për në unë sa është të rejmë sëhet në unë, ka dalë e mësë, okay? A shpia ju në djole janë përdo këtë kalegja, a shpia janë përdo këtë shkolla, u të është me mësu të nona vetë. Të nona vetë, si ka posë kushtet, vre në unë kushtet, si në kone i në unë, se për kara latë, a i do livra i ka posë më në në rota me mësu, për dhe që ato që i ka posë, mi mësu, ma interesant që në konfleta të shkyme në unë, s'ka posë që është mësë. Se di vëllave, djole janë, unë to janë pishman bëllë, që mësë me konë këshia, e kësha leo në venë, modhin e nusës në pashen bre, modhin e nusës në këpashen. E mirë ke shpia. Modhin e nusës në këtashen. Valojnë onë më stashof t'i e mu ma qërë, për t'kallëzaj, mullin e nusës balë. Edhe për thëmë bre nonë, më sënë këtë bre nonë e rejë mësuhët, oj nonë, mësuhët ka dalë. Mësuhët? Pa. Mësuhët? E pusit të matë. E edhe ti që është pa fëllë. Pa fëllë, se mes me fëllë, unë me nërë me thonë papushan fëllë. Papushan fëllë. Ku mes me fëllë? Ski qore pa fëllë. Flan deri në oran, jo, si me kon Big Brother, flan. Kërqyët, qyët, nërvës, pa i bo kërsan. Se ti djoli, ja, nuk pëjë në shpi. Ti pëjë, gjithë të rjashtë shpi, nuk pëshën sanët, nuk pëshën në desane që apë ndodhin. Alloj, non, pisha, edhe, opa, opa, pisha do në bëllaj, non. Po që është pisha e non, veç djej posh do ka rejen për kur gjohë e non, për kur gjohë e reshen. Po ti sanët e huja ishe, se grunë tonë që qyët të ndëtybe në shë. Dëvrovë, zërë të dëvrovë me gjithë to. Shumë hongre. Po ka dalë e non. Alija me kamion. Për e zëtë, zëtë që shë rritaj, djole moj me, për paraj. Serese. Ja, zëtë që shëke. Vesh non, që më thë, që më do këtë thë po flanës, di shka. Valo, djole jam, po une nuk keme knash minu se tonë e më hangër nonë e shpirtin. Që për flanë dhe në dy, une nuk për më jeboj shka. Paj non flanë bre non, që ko nevoj se alo ka rritë, të ashtoj non e re, pa të thëmë, oj non e. O, ani, ani, djole jam në të rritë dhe i të rritë taj hënë ora shkaj. Po rrimë dhe nejtë taj non, se kem vesë sa dush. Ta i gora, ta i gora, papaj. Oj, në unë, nga, vesh me po t'i shka me thonën e mes, pa t'kallëzaj e mes krejt. Vesh fjallën me ta kësikje, krejt e mes bre. Se në fjallë më këthi, o djoli jam, aj fjallën që më akthes për manim, për dje më akthej djolin, më akthej djolin, djolin, të shku shkull, më akthej djolin. Ty be më akthej nati merdh, e më shojti që a merdhi nati që këma nejtën këshia, që shanë zoni goja është. E fëllesht pe goja, që e më shojti me naun, e më shojti me qasi, e me bia me krejt. Naun, ka shoha. Po, edhe holla në kashoj që i ka ngell djoli e fërt mërzesht ma asha. Ma shumë t'ja ta shojti, sa soja kallë si nati kërë martue, aje të rëke gati. Po, kome myt, ojnë unë, kome myt, pasha një Allah, pa t'kallëzaj, kome myt, ja, kome... Ja, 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 djoli jam, nuk i nevoj me myt, të me shku më bërgë me të përru, më unat bëke djatha të palidhje, s'ki nevoj me... Ve që t'u hajt, se edhe interneti për mësën, se të ndite në internet, ani aje ata majmuna që po mi qelen, në ati mjel më hëngër, për besë më hëngër, edhe për mësër, ditë për ditë fjallë të ja, qa, pa, për një atje një fjallë që ka, pa, e në në thashkën rëtë sonës, u mërë dhinati, mës me shku i thashkë nërmal që shkëj se kam djolli në më qenë me kërë, që e valoj në në shme s'ki gollë, këtë dur që ajatë kam nëna ja. Për di, djolli jam, unë në ty pështet në kur t'jem ljodhe, e di, djolli jam, pashadhe, Po ma mirë konë me tra, ty, firu, si djoli jam edhe një herë se që tra kje fagruje. Se kje nuk apë shpi, nuk është asë për ty, nuk është asë për misa si, asë për kërkën hesh. Kje fashë që azez. Edhe në në që shtekish, që e edhe je kur ke një dite, ma tha një fjaltron, shumë, shumë i nati jam ura. Një fjaltron, ma tha. Që apë thua është dojë në? Për ty, be. Kje një dite, më tha, në lepe që më tha, për, më tha, o, zëti shula, të tha,